ka zanxarje zhvillime edhe në Shqipëri. Ai është vend ku ne na kanë ndihmu. Shqipëria ka strehu Kosovën. Shqipëria është pjesë e pandar e lirisë së Kosovës. Pa ndihmën, pa mjetet e Shqipërisë, Kosova nuk do ishte Kosova që është sot. Prandaj me dhimbje po i përcjellim gjërat. Ne shohim që këtu Shqipëria nga këto protesta që nuk dihet ku e kanë kokën, merr dy goditje. Goditje të forta. Industria kryesore e Shqipërisë është turizmi. Goditet tek turizmi. Nga doli fushata e parë, nga Greqia, sepse turizmi po i rrezikohet nga Shqipëria, po i rrezikohet Greqisë. Që një shtet fëqinj, s'po me menduar kështu për fëqinjin e vetë, po ja që ka ndosë deklarata e parë dhe reagimet e para erdhën nga Greqia. Kush u bë zëdhënësi i parë i kësaj fushate në Beograd, i njëjti që bën fushatën e protestave në Serbi, bën fushatën për protestat në Shqipëri. Dikush mund të ngritet Ali Ahmeti po mbroni Diramën. Jo, Ali Ahmeti mbron Shqipërinë dhe i dhime Shqipëria. Po goditet. Po goditet. Dega kryesore e industrisë, turizmi, dega kryesore, investimet e huaja dhe vendore. Mos kujtoni që nuk ka pasoja për investitorët vendor e mos flasim më për të huaj. Se asnjë investitor vendor nuk rrezikon kapitalin e vet aty ku ka pasiguri. Dhe kush tenton pasigurinë ta krijojë në Shqipëri, armiqtë e kombit shqiptar. Unë nuk them që këta kanë dalë në shesh aty jo në armiq, po kanë rënë në grackën e armiqve. Pa analizuar dhe pa studiuar mirë pasojat që i shkaktojnë kombit, jo vetëm në Shqipëri, por edhe më gjerë.